Në rrugën që ka ndërmarrë vendi drejt digitalizimit të shërbimeve, qeveria nuk ka ndërmend të bëjë hapa pas, pavarësisht sulmeve të një pasnjëshme kibernetike nga Irani. Për kryebashkiakun Erjon Velia, puna duhet përqendruar në forcimin e sistemeve online dhe në këtë proces vlen ndihma dhe përvoja e partnerëve. Patëm një bisedë shumë interesante në Washington me të cilët kemi një partneritet dhe disa kryebashkiak dhe unë kishim shqetësimet tona që ky sulm i kibernetik nga Irani jo vetëm që është i lig në kuptimin politik, por gjithashtu prish ndërpret disa nga shërbimet tona. Që thonë qytetarët, me që jemi tani të ekspozuar nga pikpamja digitale, duhet të mbyllemi sa i takon transparencës, buxheteve të hapura, por mendoj se kjo gjë nuk është zgjidhja, pasi gjithmonë ka një mënyrë për t'u përgatitur dhe për t'i lënë jashtë të gjitha këto sulmet e liga. Mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ndaj forcimit të sigurisë kibernetike në Shqipëri e shfaqi edhe një herë publikisht kryediplomatja Yuri Kim. Ne të gjithë e dimë që rreziqet janë atje jashtë, ne kemi parë të qeverit autoritare që avancojnë agendat e të tyre duke eksportuar teknologji si kamrat në rrjet, sensorët dhe shërbimet e vendodhjes, që mbledhin të dhonat e qeverive dhe qytetarve dhe për t'i përdorur ata për diçka tjetër. Këto regjime autoritare prodhojnë teknologji për të shërbyer objektivave të tyre politike, nuk urrisin të privatësisë dhe sigurisë së klientëve të tyre. Shtetet të tjera sponsorizojnë sulme kibernetike për të vjedhur, për të prishur ose për të shkatruar të dhënat e qytetarëve dhe sistemet digjitale që na mbrojnë ne të dashurit tan dhe sigurinë tonë kombëtare. Jam vërtet krenare që këtu në Shqipëri kemi ndihmuar me masat e sigurisë kibernetike. Mbështetje kundër sulmeve kibernetike vendi do të marrë edhe nga Bashkimi Evropian. Ne duhet bëjmë kujdes edhe sa i përket parandalimit të sulmeve kibernetike. Natyrisht që edhe këtu në Shqipëri, BE-ja së bashku me shtetet anëtare dhe me agjencitë e tyre i asiston autoritetet për hetimin dhe për përgjigjen që duhet u japin sulmeve kibernetike, si edhe ndërprerjeve të ndryshme që vijnë nga sulmet kibernetike. Deklaratat u bën gjatë konferencës rajonale të dhomës amerikane për qytetet inteligjente, me fokus për përdorimin e inovacionit për zhvillimin e qyteteve, ku pjesë e një projekti pilot të Bashkimit Evropian Qytetet Smart është edhe Elbasani.